nga edicion informativ i lajmeve për ditën e sotme këtu në televizionin Sot 7. Jemi më tej me lajme më të zgjeruara. Një shpërthim i fuqishëm tritoli ka tronditur po gradeci në orët e para të kësaj të shtune. Një automjet u hodh në erë me eksploziv, ndërsa ende mbeten të paqarta shkaqet e ngjarjes. Një makinë është hedhur në erë me eksploziv në orët e para të mëngjesit të sotëm në lagjen numër 2 të Pogradecit. Policia informoi se shpërthimi i automjetit vetur tip Citroen me targa PG6433B në pronësi të shtetasit me inicialet PN rreth 32 vjeç, banues në këtë lagje është të shënuar rreth orës 03:45 minuta të 1 prillit 2017. Por përveç makinës që u hodh në erë, padyshim ka kushtuar jo pak edhe prishja e qetësisë, tronditja e njerëzve që nga fëmijët deri tek të moshuarit. Kur makina është hedhur në erë rreth orës 4 të mëngjesit, janë dridhur dritaret e dyert e pallateve, rrotull vend parkingut dhe janë thyer xhama apartamentesh. Burimet flasin se policia po punon në disa pista, siç është edhe ajo që lidhet me punën në bashkinë e Pogradecit ku punon bashkëshortja e pronarit të makinës, por po jeton edhe pista të tjera për konflikte të mundshme. Megjithatë, ende nuk ka një version përfundimtar të policisë rreth ngjarjes apo edhe rreth sasisë së tritolit që është vendosur mjetit. Njëkohësisht është bërë dhe sekuestrimi i pamjeve të disa kamerave të sigurisë që ndodhen në këtë zonë, tek të cilat policia shpreson të gjejë ndonjë shenjë nga autorët. Nga Pogradeci, Pascal Milo tha se nuk mund të ketë zgjedhje më 18 qershor duke dalë kështu kundër aleatit të Tirana. Milo tha se palët duhet të dialogojnë për zgjedhjet. Unë kam deklaruar dhe herë tjetër po e deklaroj edhe sot që zgjedhje pa opozitë nuk mund të ketë. Në një vend demokratik do të duhet që të ketë dy palë në zgjedhje, që duhet të përfaqësojnë dy alternativa të ndryshme, jo vetëm politike, po edhe programore. Prandaj mendoj se çdo deklaratë që bëhet se mund të shkohet në zgjedhje pa opozitën nuk është një deklaratë substanciale dhe as vetë ata që e bëjnë nuk e besojnë, është më tepër një deklaratë propagandistike, sepse të gjithë jemi të ndërgjeshëm se zgjedhjet në një demokraci, zgjedhjet në Shqipërinë që pretendojmë se është vend demokratik, duhet të bëhen me dismarrjen dhe ballafaqimin e alternativave ndryshme politike, në këtë rast jo vetëm të majorancës që është në pushtet, por edhe të opozitës. Duhet kemi patjetër dhe shpresoj që do të kemi një zgjidhje, se pas zgjidhje nuk ka zgjedhje. Që do të thotë që për të shkuar në zgjedhje të 18 qershorit në rrethana të cilat janë krijuar në Shqipëri, është e nevojshme që të kemi një kompromis, që palët të largohen nga pozicionet ekstreme që kanë marrë, në mënyrë veçantë opozita dhe Partia Demokratike në veçanti të tërhiqet nga kërkesa e saj ultimative për të krijuar një qeveri teknike, ka forma dhe mënyra të tjera që po të ulen tavolinë dhe të diskutojnë, mund të gjenden fare mirë zgjidhje që garantojnë procesin e lirë dhe të ndershëm të zgjedhjeve 18 qershorit. Edhe ministri Edmond Panariti është për dialog që të zgjidhet kriza politike. I pyetur për koalicionin PSLSI, ai tha se më i rëndësishëm është populli dhe hallet e tij dhe jo koalicioni. Ministri i Bujqësisë së Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujërave zhvilloi takime me strukturat e LSI-së në qytetin e Pogradecit, ku u njoh me punën e përditshme që bëjnë në terren dhe rezultatet e pritshme në zgjedhjet e 18 qershorit, i cili pritet të dyfishohet për LSI në këtë rreth. Më pas, zoti Panariti zhvilloi një takim të zgjeruar me fermerë të njësisë administrative Starov. Gjatë fjalës së tij, Panariti tha se qëllimi i tij, i LSI-së dhe veçanërisht kryetarit Meta, është zhvillimi i bujqësisë dhe shumëfishimi i granteve dhe investimeve në këtë sektor. Ne do të jemi pranë çdo fermeri çdo ditë. E kam thënë disa herë që kam qenë i pakënaqur me buxhetin për bujqësinë, pasi zhvillimi i vendit kalon padyshim nga rritja e bujqësisë. Është një merak i imi personal, është programi i LSI-së dhe meraku i vet kryetarit Meta që të zhvillojmë bujqësinë. Në programin ton për bujqësinë është që të japim të paktën 100 milion euro në vit. Me 12 milion euro në vit që ka aktualisht, ky sektor nuk rritet, tha Panariti duke theksuar se do të aplikojmë taksa dhe TVSH 0 për bujqësinë dhe fermerin. Ndër të tjera, ministri i bujqësisë shtoi se kanalet kulluese dhe vaditse do të marrin investime që nuk janë parë ndonjëherë, ndryshe nga çmorën këto vite. Sipas tij, bujqësia jon do të zhvillohet në mënyrë të mençur, ndërkohë që do të ketë mbështetjen tonë maksimale. Ka sektorë të tjerë që presin, siç është inovacioni apo teknologjia që kanë marrë buxhete të papara. Ato presin, por bujqësia nuk pret dhe tek ju ne do të fokusohemi. Më tej ministri shtoi se ne do të forcojmë dhe strukturat e këshillimit për fermerët dhe blegtorët, pasi vetëm kështu investimet bëhen të zgjuara.
I pyetur nga gazetarët për zhvillimet e fundit politike dhe deklaratën e zëvendës kryeministrit Peleshi, Panareti deklaroi se qëllimi i ardhjes së tij në këtë zonë nuk është koalicioni qeveritar, por për t'u gjendur pranë fermerëve. Sa herë vi në këtë zonë më bëni thuajse të njëjtat pyetje. Qëllimi i vizitës time është të jem pranë fermerëve dhe të ndihmojmë ata në këtë stinë të mbjellash. Nuk më mbetet gjë tjetër veç se të përsëris veten dhe atë që është qëllimi i LSI-së. Njerëzit kanë nevojë për të qenë afër tyre, t'i ndihmojmë dhe t'i mbështesim. Qëllimi jon, qëllimi i LSI-së, është t'i ndihmojmë të mbyllin punët e pranverës. Unë, deputeti Kapurani, që kam në krah këtu në qarkun e Korçës, por edhe të gjithë Shqipërinë, jam dhe do të jem pranë fermerëve në këtë stinë mjaft të rëndësishme për ata, theksoi ministri Panariti. Në lidhje me të ashtu quajtur marrëveshje politike e 1 prillit, insistimin të gazetarëve për vazhdimsinë e koalicionit për deklaratat e ish-ministrit Sajmir Tahiri, se LSI po i shkel syrin PD-s, Panariti theksoi: "Mendoj se duhet të pyesni më mirë njerëzit, fermerët që kanë ardhur për këtë takim, apo qytetarët e thjeshtë. Aty do t'i gjeni përgjigjet reale. Qytetarët kanë nevojë për paqe dhe kohezion social, për qetësi, stabilitet politik dhe mbështetjen tonë. Kjo është më e rëndësishmja për ta." Megjithatë, në lidhje me pyetjen tuaj për zgjidhjen e ngërçit të krijuar, mendoj se palët do të ulen dhe do të gjejnë dialogun. Pozicionet ultimative nuk e zgjidhin ngërçin dhe situatën politike ku ndodhemi. Një ngërç dhe situatë e tillë kushton vendit dhe popullit. Zgjidhja është kompromisi dhe dialogu. Duhet gjetur një zgjidhje me anë të dialogut mes të gjitha forcave politike, një zgjidhje ku askush nuk duhet të ndihet si triumfator. Kjo është zgjidhja, tha ministri Panariti. Vetëm 100 metra pas tabelës që të lajmëron se ke hyrë në parkun kombëtar Bredhi i Drenovës në Korçë, në disa zona sheh një masakër midisore ku me dhitra drurë pishe janë prerë. Disa nga trungjet e mbeturat duken qartasin se janë prerje të reja, ndërsa të tjerat edhe më të vjetra, çka të letë përshtypin në një ritualit të vazhdueshëm por sistematik për rafshim të gjithë kësaj zone pyjore. Vetëm 100 metra pas tabelës që të lajmëron se ke hyrë në parkun kombëtar Bredhi i Drenovës në Korçë, në disa zona sheh një masakër midisore ku me dhitra drurë pishe janë prerë. Disa nga trungjet e mbetur duken qartasi se janë prerje të reja, ndërsa të tjera edhe më të vjetra, çka të lën përshtypjen e një rituali të vazhdueshëm por sistematik për rafshimin e të gjithë kësaj zone pyjore. Të interesuar pranë Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në Korçë, roja midisore i parkut kombëtar Bredhi i Drenovës, Ilo Pulluqi, thotë se është në dieni të pishave të prera, por si pas bazave juridike, për mbrojtjen e tyre e ka bashke e Korçës, pasi si pas ti, kjo zonë nuk është pjesë e parkut kombëtar, megjithse ka një tabel që të tregon se ke hyrë pikërisht në këtë park. Edhe bashke e Korçës duket se është në dieni të masakrës midisore që është kryer, por përgjegjësi i sektorit të pyjeve dhe kullotave, Joan Marko, tregon se për rastin në fjalë janë mbajtur proces verbale, konstatimi dhe është njoftuar inspektoriati mjedisit pasi deri këtu shkon kompetenca e kësaj strukture. Në pritje të gjetjes së institucionit komplet për mbrojtjen e pyllit të pishave e megjithë monitoriumin për ndalimin e prerjeve në pyje është në fuqi, duket se këto prerje të paligjshme do të vijojnë duke shkatëruar çdo ditë atë që ka mbetur nga kurora e gjelbër e dikurshme mbi fshatin Drenov të Korçë.